Vetëm disa muaj para zgjedhjeve, LSDM-ja do të shqyrtoj koalicionin me BDI-n pas dorëzimit të mbi 5.000 amendamenteve për kodin zgjedhor nga partia Ahmetit. Për kreun e partisë Zoran Zaev, dorëzimi i mirë amendamenteve nga VMRO dhe BDI për të njëjtin propozim ligj është i dyshimt. Dhe nëse BDI-ja e din se VMRO DPMNI-ja ka dorëzuar 9.000 amendamente dhe ata dorëzojnë 5.000 amendamente dhe janë partnerët tanë në qeveri, unë mundem të kuptoj se nga prezentimet tona shihet se fiton BDI-ja, sa fitojnë shqiptarët në përgjithësi në shtet dhe prapi dorëzojnë ato. Më thoni ju mua, çfarë të mendoj? Çfarë të mendoj populli? Sa është koalicioni qëndrueshëm ose jo? Vërtet kjo është një arsye serioze për shqyrtim serioz që do të hapet në LSDM, tha Zoran Zaev, kryeministër. Iniciuesit e nismës për një njësi zgjedhore, lista të hapura të kandidatëve për këshilltar komunash dhe përveçim gjinor 50-50 kërkojnë që amendamentet të rriqen. Ata nuk do të tërheqin propozimet e tyre duke qenë të bindur se posedojnë shumicën. Nga VMRO DPMNI-ja nuk do të pranojnë asesi debat për ndryshim të modelit të zgjedhor të paktën një vit para zgjedhjeve. Absolutisht jemi të hapur që të ulemi me të gjithë subjektet politike relevante, të bisedojmë dhe të gjejmë drejtimin në të cilën do të lëvizin këto ndryshime, por pas përfundimit të zgjedhjeve të 12 prillit. Tani në këto momente, mendoj se është jashtë të gjithë kufive logjik, jashtë praktikave në botën e zhvilluar demokratike të bëjnë këtë, tha Igor Janushev, sekretari përgjithshëm i VMRO DPMNI-s. Lëvizja Besa është për modelin me tre njësi zgjedhore dhe lista të hapura, por nuk do të parashtroj amendamente për propozimin për një njësi zgjedhore. Alianca për Shqiptarët është për lista të hapura dhe tet njësi zgjedhore. Edhe partia e SELS bën lidhje mes amendamenteve të BDI-s dhe VMRO DPMNI-s. Gjithsejt për dy propozimet për ndryshim të kodit të zgjedhor, janë njoftuar mbi 6.000 amendamente nga Bashkimi Demokratik për Integrim dhe VMRO DPMNI-a, të cilet praktikisht nuk ka gjasë reale të përfundojnë së shqyrtuari para zgjedhjeve të prillit.